Shpallja në ngrata e Sali Berishës nga Britania reagon Evi Kokalari dhe hedh dyshime të forta. Aktivistja shqiptar-amerikane Evi Kokalari ka reaguar pas shpalljes në ngrata të ish kryeministrit Sali Berisha nga Britania e Madhe. Një pyetje kam, vazhdon Tomi Blair të marrog nga Edi Rama si këshilltar? Jo për gjë, por këto lloj kontratash zakonisht janë më shumë pagesa për favore shumë më të mëdha në të ardhmen se sa konsultime reformash.